Përshëndetje, shikues të nderuar, dhe mirë se erdhët në studion e programit kulturor të televizionit ABC. Sante kemi të ftuar në studio poetin, publicistin dhe socionomin e njohur shqiptar në Suedi, Shqiptar Useku. Shqiptar Useku tashmë është autor i njohur për publikun tonë në Adve dhe komunitetin shqiptar në Skandinavi. Televizioni ABC kishte motive të veta që kërkonte me dorëmos të kishte një mbrëmje në studion e vet. E në qësë do të nga duhej të pohonim motive tona, atër themi se është poezia ti, motivi parë, publicistika ti, motivi dytë, dhe angazhime tjera shumë dimensionale, motivi tretë. Në Suedi, lirika Shqiptar Usekut shpërfaq magjishëm shpirtin intelektualit të mërguar, duke ndërtuar në të njëtën kohë në mënyrë shkëllqyër figurën kosmopolite të poetit që afrobësot dhe diaspora. Në publicistik është pena Shqiptar Usekut, që manevron si skalpelin bret në plagët e shumëta të shoqërisë shqiptare. Ndërkaq, angazhimet e shumëta në planin kombëtar për pjekjet për një shoqëri shqiptare të barabartë dhe të emancipuara për burrat dhe gratë, e bëjnë edhe më të spikatur figurën e tij. Për këto dhe çështje të tjera të ndërsuit të gjerë, do të bisedojmë sante në kohën që kemi rezervuar për ju, Shqiptar Usekut. Mirëmbrëma shqiptar dhe mirë se erdhët në programin tonë. Mirësigje juve, mirësigje gjithë shikuesve të programit tonë. Ju falenderoj në fillim për gatishmërinë që treguat për të bashkëbiseduar për shumë çështje që kanë bënë me krijim tuaj e me veprimin tuaj këtu në Suedi. Është kënaqësia ime, program ESE është i përcjellur nga gjithë bashkëdhetarët këtu në Suedi. Shikoj edhe nga familjarë, nga miqë atje në Kosovë. Gëzohet që një patë rastin të bashkëpunojmë. Do fillojmë me një pyetje që është thjesht korrështje ime. Si ndjehet njeriu që mban për emër një antroponim kaq domethënë siç është emri juaj? Ka shumë që duan të fshinë këtë emër. Ka shumë që lehin si qendrët kësi emri dhe sikur qendrët dhe ngrej nga njerë këmën e prapë me derdhin ujtë e germët e emri tim. Por dalë nga njerë u bërtas të kërë qendrët dhe i pështu i largoj nga tja. Është si thuash emër që do mbrojtër pak. Por është edhe emër melodios, është në për kulturat tjere që nuk e njojnë këtë emër. Është kiptar, kjo arë e fundit është aq melodike sa u pëlqen. Dhe ka edhe një burrit vetë. Shumë mirë. Emrin ju fali familja, ndërkohë që ju jeni rritur në një familje të shënuar nga pushteti. Jeni edukuar si ushtar në familjen tuaj. Duke u kthyer kokën e kaluara nga shkura, sa keni përplotësuar horizontin e pritjes përballë familjes e përballë vetes suaj? Jemi rritur një frymë militante, do të thoja. Jemi rritur një frymë ashtu që të qenë ushtar. Unë sa më i men vetën, ka që një frimë të tijë. Edhe duhet tem që ndoshtë është rëndonët të popojt shtypur, si që kemi qeni e shqiptarët në Kosovë, që njërë të rritit një frimë të tijë të rezistencë, si të tuash, kujtimet me të hershme të mirë istime, kujtimi me parë që më i mendun, duhet kemi qeni dhe 4 vjeqë. Kujtimi parë është, kur policë në grejnë për flokë, është i matë, për të futë një gazë policijë. Edhe do të kam frikë, që ky është edhe kujtimi i parë i shumë fëmijëve të tjerë të rritur në Kosovën e atyre kushteve të cilat ishin rritur ne. Dhe kjo ka dhe të mira dhe të këqija të veta. Të mira të veta i ka kjo se të bën, si thua, të mbledhësh stamina dhe të mbledhësh forcë, që të qëndrosh e të ruash unin tënë, të kesh një integritet tënë si person. Po, ka dhe hanë më pak të mira. Sepse të qenit ushtarë do të thotë reduktimit të qenit njëri. Ushtarë nuk mund tjetë dhe grigëzuar, nuk mund tjetë lozënjarë, nuk mund tjetë sepse ushtarë është ushtarë. Dhe kjo janë humë një qikë si misionin e vetë për që i tjilë. Dhe për, që tu ashtë mbarimi i luftës në basën në Kosovë, dhe mbarimi i impenjimit të në lobim rrëth punëve të Kosovës, është ajo për ju dhe kur do doja të them që Kosova si jeni ushtar, dhe fillova të jetoj për jetën time. Atë isha mbi, si të thuash, mbi 35 vjeç. Është një kohë goxha e gjatë e të qenit të edukuar si goxha spartan. Sepse si kemi ne shqiptarët rreth çështjes Kosovës. I drejtohem kujtesës suaj të hershme. A ju pyes, a keni qenë nxënës i mirë diku në Shkodrën e Gjakovës? Po. Do të thënë një rezultat miks ashtu un kam qenë nxënës i mirë. Në shumicën e lëndëve të cilat po ishin teorike, u kisha nxënës i mirë matematikë, kam prit. Por kisha miq të mirë që më ndihmonin në shtëpi të bënim gjërat bashkë matematikës, tash janë ata mjek në strug, në
Maqedoni, Kosovë. Por do të thëjë që do më quenin qikë edhe si problematik, e që kisha i detet minjë, se flisje me zëllatë. Kisha e që disiplinuar. Por i kompenzoje këto me notat mirë. Po, po. Edhe një formyre dilja faqe barë. Rehat, po. Sa shpesh të razën kujtimin, e lullëzën malin të uj të sotëm, shtepia, lagja, gjakova jote e vjeshme? Nga që shpesh, e do të thëjë. Duke që është një Gabriel Garcia Marquez që ka thënë se njerëzit ku shkruen gjithmonë në variacionën dëshme për të mirin e vetë. Është vetëm i burimi pashtjershëm frizinës e të uaj kujtimesh ashtu. Dhe vendlindje ime, lagja ku jam rritur, pjesët ato Gjakovës ku jam rritur, qashia madhe, ku ishte familja Timetë, ku ishte Biçan ashtu. Janë, se të uaj gjithmonë të gjallë. Ato zhurmat e çikeqëve në rrugë, zhurmat e qerrave në kuaj që kalojnë në rrugës, përshëndjetet e pleqshëve, fëmijët që merrnin borë nga kandile akush, që i shkëpusin nga kulmet e poshtme, që derdhnin ujë në borë dhe rrëshqisnin mbi borë, dhe pas e dëgjonin mallkimet e të rriturve të cilin të rrëshqisnin nga dhëtë, ato gjitha kthehen me aromat, me zhurmat, me tingujt, me ngjyrat e vetë kur flejnë. Që ajo pjesë e Gjakovës e cila sot nuk është më asë në realitet. Ajo jeton shumë i gjallë brenda meje ende. Dhe është, si thua, është një burim i përhershëm i frymëzimit. Dhe është spirancë ankurimi. Qartë. Sepse njeriu e di që e di si prej ku vjen. Dhe kjo është gjë e rëndësishme për të ruajtur shëndetin mendor tash në kohën e sot. Pajtëm. E kujtoni largimin nga Kosova? Ju, me sa kam lexuar, keni qenë 16-17 vjet kur jeni larguar. Si ju vjen në kujtesë ai moment? Duke pas parasysh se largimet e tiket që thjesht janë shprengulje, kanë qenë një akt i rëndë se cilës të shqiptarë. Po, sidomos për ne që ikëm më shumë kështu si në arrati, ne ikëm në fund marsit 89, të ku bëhet ndrimi, ju kujtohet pëzullin. Po, po, mbajmen, po, po. Dhe ato rrugët e Gjakovës kër ikëm ne, ishë mbëluar me një tisë të bardë që ishte pas Lëtësjelësit. Dhe më stafë një ditë përparë. Dhe ajti si barë, si dëbore, në mes të prilit, ku nuk duhet kështë dëbore. Ajo është një nga të vegimet e fmiris, apo rinis, që më shfaqin vazhdimisht. Kjo kështë i kje letë. Njëndër ato skena që më kujtojnë shpesherë, që kam eksplorurë dhe në pozinë ti, më është ajo kur plaku e dojgjë librat, të cilat mund t'ishin inkriminuës, cilat një kohë, si kur diktatura herë lejoshin, herë ndaloshin, një jetit libra, dhe pra ta libra të cilat dje, i kishin lektyrën shkollore, sot mund të mirë i e 4 vjetë burg, si për asë gjësë që diktatura, si shdo diktatura ishte kapriciozë. Dhe djegje atyre librave që mund t'ishin inkriminuës për familjarë. Është një nga të skenat më të dhemshme, në pasaj kohë. Edhe ajo skenë, një skenë tjetër kërë gjatë rënditëse, kur plaku shkon merë disjet e vinylit, cilat ishë muzikë për metarit, dhe ku është favoritja ti. Edhe i fut në një grop i varros, do të thoje. Një varros, po. Në shkurët e kopshtit që kishëm aty në borën tonë. Ato janë skenat, ai tisi bardhë, Lëtësjelësi, ata libra djegur, flakat e libra djegur. Dhe ato shkurë që mduke si kur këndonin me sazet e përmetet, ato janë kujtimet e i gëzarë artistimi. Ju erdhët në Suedi, që ka keni studiuar në Suedi? Këtu kam studiuar punën sociale, do të thaj, ato si këshu në linë programe. Pas ta kam studiuar dhe të gjërë atje, me disë tje, për shumë, dhunën e burën dhe ndaj grave. Studimet kryrë në universitetin e për studime gjinore në Uppsala. Por studimet për punë sociale, i kam kryrë pra në Universitetet e Stokholmit dhe kam punuar si punëtor social prej vitit 97. Në një 14 vjetë kam punuar si terapist i adiksionit, i varësis, alkoholit dhe drogave. Ndërsa këto, më them këto, 6 vitet e fundit, jam drejtues shërbime sociale e Stokholmit. Po, fushë veprimtaria ju ka qenë letërsia, ka qenë publicistika dhe normalisht profesionit që keni ushtruar. Rëndin e tyre ndërsa nuk mund të ndjekim gjatë bisedës sonë, por gjithësësit dhe të flasim për aspektet e fushëve përmëtarje tuaj. Një cilësi tuën që admiroj e shohë të këmitsia që ju keni me fjalet, me gjuhet. Në sila gjuhë lexoni, shioni bukurinë e fjalëve. Më pëlqen të lexoj Shqipë,
Qartë. Natyrisht është gjuha e mirësisë dhe gjuha e mirë. Është shumë gjuhë shpresë, është dërgjellë. Lezoj suhet ishtë gogja shumë natyrisht, me që edhe banoj këtu. Por, edhe anglisht është gjuhë e lezimit. E me që suedisht edhe danishtja dhe norvegjisht janë ofër, më pëlqen jam i abonuar revista poezie për shkak të vinë nga Danimarka dhe nga Norvegjia, e cilën përpiqet të mbajmë në korrentin e shkrimeve të poezisë kështu skandinave. Është edhe një grup poetësh suedezësh etnik në Finland, të cilët kanë hyrë në një revistë tyre, e cila më e abonuar, e cila më vjen është 3 mujore. Përpiqem të mbajmë që të është jashtëzhurmuar dhe me poezinë e suedezëve etnik të Finlandës. Supozoj, duhet besoj që e ka edhe ngjyrosje nga poezia finlandezëve, gjuhën finlandeze, se ato gjuhë korrespondojnë. Edhe, kështu që do të thoja që edhe në këto gjuhë lexoj, me që të pak së paku tekst i shkruar, është shumë i ngjashëm me suedishtën. Por, nëse më pyesni se çfarë do doja të lexoja, mua më vjen gjithnjë keqë, nuk mund të lezoj në frëngjisht. Ka një numër të madhë autorësh francesë që do doja të lezoja. Por, kove të fundit, kam lezuar në përkëthime dhe disa poet grek, cilë do doja të lezoja, po të kisha mundësi në gjuhën e tyre, por nuk ka mundësi. Si do që tjetë ndjen një obligim shpirtëror, të them një fjalë, se duke pasur kontakte, duke ju dëgjuar juve siç komunikoni në suedisht, sidomos në suedisht, anglisht, dhe në këto gjuhë tjera që flisnit, më kujtoni shkatësitë dhe lehtësitë e komunikimit që bënte dikur Fajkonica, për të cilat kam lexuar. Dhe t'i jap një kompliment. Faleminderit. Pikërisht në studin e Alpses. Faleminderit. Do flasim për lehtësinë. Kur keni kuptuar dhuntin poetike, aftësinë për të shkruar, si ju është shfaqur dhuntia? Është një lidhje vjetër. Du të kem edhe shikues tu sigurisht e kam parasysh që ne jemi unë të pak të jam brezi në vitin 70, po nuk ishte internet. Po. Nuk ishte as telefon celular dhe në fakt nuk ishte as telefon të rëndom. Po. Në familja jo mori telefon ku isha unë, isha filluar gjimnazë. Dhe një e rritur pak të mjetët moderne të kënjës. Da, da. Edhe programet e televizionit dikur më baronin orën 11, më qa ishte. Po, po. Pastaj ne ishim një familje e pregu, se tu ishte. Unë nuk ftoja dot njerëz, nuk ftoja dot shoqë shoqë, sepse nuk e dije kurse si do të përfundonte një natë. Po, po, po. Dhe shpëtimi im, mirin tim ishte biblioteka shtëpisë. Po. Baba im, siç e dini, ishte albanolog dhe jurist, kishte një bibliotekë, buxhet pa isur shtëpisë. Dhe si thua, ato që sot për të rinjtë sot, më supozoj se është internet, është YouTube dhe janë Spotify dhe janë Snapchat dhe gjëra të tilla. Për mua ishin librat, o, ishte biblioteka shtëpisë. Kështu që në gjithë herët fillova të shoqërohem me ato dhe tash me kalimin e kohës mund të shikoj, mund të kuptoj që mund të ketë qenë shkëndija te një talent i letrar. Se për shembull hartimet e klasës ashtu ishte gjithmonë notë mira, por pastaj bëhej edhe një radhë nxënës si thjesht që donin ndihmën time për të bërë hartimet. Sidomos gocat e bukura të Gjakovës, që ishin shumë interesant për mua që të ndihmoj atje. Po, po, po. Ishte një plus i madh, të dije të shkruaj mirë, mund të shkruaj edhe letrat e dashurisë, shokëve, miqve. Kam edhe një poezi për këtë, ku shkruaj letrat halabakëve të lagjes. Me që grindesha me ta dhe ishte një mënyrë për të nxjerr kokën, që të shkruaj letrat e dashurisë atyre për miqve të tyre. Kështu që them që kanë qenë në një mënyrë edhe çik kështu të detyrueshme leximi, dhe leximi gjithmonë është pararendës i zhvillimit letrar. Ja. Sado që të ketë një talent, ja. Shumë talentet vdesin të paralizuar sepse nuk arrin dot të lexojnë, nuk u jepet kohë të lexojnë. Dhe më përpara kanë qenë probleme të tjera që kanë ndërprerë leximin, ka qenë mungesa analfabetizmi, një problem shumë konkret. Njerëz kanë pas shkollë. Dhe sot në epokën moderne, kam frikë të them që është interneti, është armiku i madh i leximit, sepse jep një gratifikim të menjëhershëm. Po, po, po. Dhe nëse nuk të pëlqen një video klip, themi mund ta ndrosh një vizë gisht, del të tjetër që të pëlqen. Jep dhe ato pëlqime dhe ato likes që merren nëpër rrjetet sociale. Ato janë satisfaksioni i menjëhershëm. Dhe libri ka sot vështirë të konkurrojë me atë gratifikim menjëhershëm që jep vota e internetit. Dhe kjo mund kam frikën që u shkojnë drejt një barbarie të re.
sepse fëmijët e pamësuar me leximin e librave me durim që duhet kenë për të lexuar 10-12 faqe për të hyrë në temën në atmosferën e një libri. Dhe janë padruar ta bëjnë gjë të tillë sepse janë mësuar me gratifikime të shpejta nga rrjetet sociale. Këta fëmijë kanë frikë. Kanë frikë për botën që u lëm trashëgim. U kemi dhënë joshje të madhe në dorë, u kemi dhënë aparate që kushtojnë 2-3 mijë euro në dorë, dhe ne vetë si të rritur kemi fështirë të menagjojmë, ndërse ne u kemi lënë fëmijëve tonë në dorë. Dhe do të them, do të shohim në të ardhmen se si do duket bota e ndikuar nga kjo. Unë kam frikë për këtë botë. Shqiptar, po kush të mbërthen? Kush të thret më shpesh? Është poezia apo proza? Kam një debulesë, ka një pikë dobët për poezinë. Po është vështirë të thuash se ku mbaron njëra dhe ku fillon tjetra. Ke shumë zhanër të poezisë cilat janë shumë afër prozës, do të thoj. Dhe unë kam vënë një gjë, që njerëzit të cilët u them shpesh atyre që më pyesin mua për këshillë të poezisë, u them që duhet të shikoj, ma dërgoj një novel. Shruash një novel, u them, më jep një novel sipas temës tatë, atë që do ti. Dhe nëse njeriu nuk mund të prodhojë një novel, atëherë unë jam i bindur që s'mund të shkruaj një poezi të mirë. Sepse nuk është ashtu që poezia është sikur dikush nuk bën dot pazar me 2000 lek, po do të bëjë një pazar edhe më të mirë me 200 lek. Ajo është goxha punë e vështirë. Poezia është si thua, është prozë destiluar. Dhe njeriu duhet ta di shkrimin e një novele të paktën, për të shkruar një poezi të mirë. Për poezinë unë konsideroj të veçantë. Në një shkrim tuaj më të hershëm thoni: "Jeta ime është një seri poezish." Ma t'je shpjegoni, fjalla na bën njerëz për dit, poezia, trajta e saj me e kulluar na bën e njëj. Tinglën bukur shprejet, konkretizën e me shumë për shikosit tanë dhe për kënaqësinë time. Është një shprej e biblike, kjo që thëmë në fillim është fjalla. Qo? Edhe është gogja vërtet. Edhe po të shikosh në aspekt shkencor, ka studime gogja serioze nga psikologjia evolucioniste, që në këtu mësohet në universitetet suedeze, që dërgon se pikrisht zhvillimi i gjuhës është ajo që i ka ndihmuar rritjen e trurit. Truri është detyruar të rritet për të menaxhuar jo punën e veglave thjeshta, se ka dhe specie majmunësh që punojnë me vegla thjeshta. Por zhvillimi, artikulimi i tingujve në gryk dhe diferencimi e tyre tingujve, ku një urk, nuk ishte vetëm një urk, po urk duhet ndrojë intonacione për të simbolizuar gjëra ndryshme, ka qenë motor shtytës në zhvillimin e trurit. Pa dhe të shikosh në aspektin shkencor, fjallën a bën njerës, por edhe në aspektin të thëja poetik e filosofik. Ajo që në dalon nga qenje tjera, në radhë parë është kuptimi që kemi për aksin kohor, në jemi qenje vetme që e di se do të vdesë. Qenje tjera nuk e di. E vdekje u vjenë si një djelë që gëdhinë më njësë, me cilin nuk kanë kontrol. Nërsa ne e dim vdekjen, e dim që do vdesim, edhe kjo them në shtyn të mendojmë, edhe kjo në shtyn të artikulohemi për të lënë gjurëm pas ikjes tonë. Njëri është qenje vetë me transcendentale, në kuptimin që do në ka përcej caqit dhe vetë, do të bëhet pjesë një gjë më të madhe se vetë vetëja. Specie tjerë nuk e ndjenë këtë nevojë, se të nuk e din që janë që ka të saqje vetë atyru, nuk e kuptojnë vdekjen e vetë. Dhe kjo dëshirë për qenë pjesë më madhe, diçka e më madhe se vetë vetëja, bëhet në disa mënyrë, dhe bëhet disi. Dhe gjuha është ajo që në mundëson këta. Po ja morë njëru gjuhën, për ja mërë gëgja shumë njërë zilëku, ja mërë qenit njëri. Dhe, thamë se kjo shumë rëndësishma që vete për popu, si kur ne e shqiptarë, që qenë popu të shtypur, kur gjuha ka qenë e shtypur, gjuha ka qenë, po e gjuha ndaluar. Ja marrësht, ja ndalosh një popullë gjuhën, ashtu si që ka ndodhë shqiptarëve, është ndalosh qenit njerës, i bën kopje, i bën robot, i bën kopje klon, kur të atyre popullëve tjerë për rrëth, cilët ka ndashur të imponojnë shqiptarëve gjuhën e vetë. Ata kanë qenë si tuash originali, dërsa neve ka ndashur të nabëjmë klonet e tyre. Mjerisht, do të theme dhe këta, që një pjesë dhunës mbi gjuhën e kemi ushtruar edhe ne shqiptarët. Edhe tash i dëgjoj shpesh, unë më pëlqen edhe të flas, edhe të shkruaj ashtu një gjuhën e unjësuar, sepse është gjuhë që bashkon toskë, gege, bashkon veri perëndim. Por duhet të jemi syçel edhe ta pranojmë të vërtetën që një pjesë dhunës mbi gjuhën kanë ushtruar edhe vetë shqiptarët.
Dhe unë shpresoj në të ardhmen, që do të gjejmë mënyra paqësorë për të pajtuar me vetveten dhe për të me gjuhën tonë. Ja, ta. Po për poetin thoni se dashuria më e madhe se poezia nuk ka. E keni shkruar, badje këtë kam të lexuar. Po për dashurinë e njerëzit, jo si poet, çfarë mendoni? Edhe për këtë keni thënë se është fjalë në praktikën e balimit zyrtar. Përse mendoni kështu? Po sepse për gjithçka sot e quajnë dashuri. Po njerëzit kanë frikë kem vetëm thonë të dua. Kur kanë nevojë për ty, nevojë ndryshme. Prapa edhe këtë quhet dua. Kur s'duan të kem punë me ty, po u pëlqen ti si kujtim i bukur, prapë të ndua. Se që dua është bërë një kështu si fjalë e cila më përdoret goxha gabimisht. Edhe si tillë e humbet vlerën vetvete, u thon. Edhe devalvohet, po. Dashuria është diçka krejt tjetër. Rreth pa rënje dashuria është ai procesi ku nga dy bëhet një dhe një fillon të flet në veten e parë shumës, ne, sigurt ishte vetvetja. Por pastaj vjen edhe ajo pas se gjithë një si specie e kemi këtë potencialin rënjës, edhe psikopatët e kanë. Edhe mund bije në dashuria, rënja, atë latencë dashurie kemi gjithë, po jo? Tek e fundit është edhe është kujdesi në nënës natyrë, që na lidh që të kujdesim periudhën e parë për fëmijët. Mirë po ka research shkencor, ka hulitimi shkencor, që tregon që kjo rënje, kjo ajo fantaksia e parë me dashurinë, pas 2 vjetë e gjysmë më shumë ti maks zhduk. Dhe pas asaj, sido që tjetë, edhe Romës dhe Gjulies, pas 2 vjetë e gjysmë dhe po. Dhe pas taj vjen ajo ku do të biesh pas rënjës, ai deti thelli dashurisë. Dhe nuk janë gjithë ashtu ndërtuar që ta kenë një gjë të tillë. Varet shumë se si janë rritur vetë. Varet shumë sa ka mësuar për vetveten të përpunojnë. Si thua, shumica prej nesh i rinë skenon si të rritur. Ato jetë që i kemi jetuar, që prindërit tani kanë jetuar ku ishin të vegjël. Prandaj shumë rëndësishme se çfarë rrite ka pasur njëri dhe nëse s'ka pasur rritje të tillë, a ka rritur të punojë me vetveten. Për të qenë ai det i thellë që kërkohet për të qenë rezervuari i dashurisë. Mirërisht jo të gjithë. Të gjithë kemi mundësinë rënjes. Por disa bijem nga ne në det në thellë, disa përplasen kepa dhe dhënë sopë gri. E qartë. Duke pas parasysh poetin, dashurinë e tij poezinë, cilin poet suedez e lexoni me kënaqësi? Tashi sa përktheva jo shumë. Po më parë përktheva për gutim një përzgjedhje poezish nga Edith Cë të Gran. Do të thoya që më pëlqen shumë, sepse është një vajzë nga provincë, është suedeze etnike nga Finlanda, siç e dini edhe ju. Po, po. Që ishte rindur në Petrograd, që është qyteti i Rusisë. Ishte gjashtë gjuhëse për fillimin. E cila e vdiq ku ishte 31 vjeç. Ishte vajzë që ishte autore 4 përmbledhje poezish. Kaq ka shkruar. Po asgjë në letërsinë suedeze nuk ishte njësoj pas atyre 4 veprave të saj. Ajo dora filli vetëm e rrëzoi gjithë nacional romantizmi që ishte në letërsi, gjithë ata burrat e hiran që ishin shkrimtarë borri, dhe u hapi kanatët e portave, hape krah që të futej modernizmi, që të futej futurizmi, që të futej simbolizmi, gjitha rrymat tjera në Suedi. Dhe Edith Cë të Gran është e para grua, sa di unë, për cilën është përmendur epiteti gjeni. Një epitet ky siç e dini edhe ju që është i rezervuar vetëm për burra. Gratë nuk mund të jetë gjeni. Mund të jenë zonja, po gjeni jo. Ndërsa Edith Cë të Gran është e para grua skandinave, për cilën sa kam gjetur unë me shkrim, përdoret epiteti gjeni. Edhe nuk është e rastit sepse e transformoi komplet. Që më pëlqen shumë. Pëlqen edhe shumë edhe poeti Tranströmer. Pëlqen për thellësinë e mendimit, pëlqen për lehtësinë e shkrimit edhe për spiritualizmin e vet që ka. Do të thoja me që gjitha gjërat e mira vinë në tre, do të përmendi edhe Harry Martinsonin, edhe një nobelist. Dhe aq sa ka shkallën e pikë, aq edhe shumë lirik. Pas skena ku të konfrontimit njeriut me vdekjen, konfrontimit njeriut me fundin e vet. Fenomenet. Ka shumë kritik letrar kam dëgjuar këtu që flasin se brenda anjares, si quhet kjo vepër e Harry Martinsonit, mund të gjitha fazet e ndryshme të zhvillimit letërsisë botërore dhe them se është gjë e vërtetë. Edhe ai është një poet fantastik. Po më ka bërë përshtypje një përshkrim që bën për poezinë e Tranströmerit. Ju shprehni kështu: thell në ndërdije, Tranströmer është poet që të luan pllaka tektonike. Nga vije gjithë kjo fuqi, gjithë kjo lëkundje artistike, pse është kaq i fuqishëm ky poet i madh? Edhe Tranströmer do kuptuar në kontekstin e kohës vet.
transformën vetëm një kohë goxha revolucionare. E kemi, do them, e kemi revolucionin gjatë tetë në gjithë Evropën. E kemi shkrimtarë, sikur, për shembull, sikur Tristan Tzarën, e kemi në Francë, e kemi autor tjerë, e kemi bitnikët, që hordhi shumë e egër autorsh në Amerikë, që bënë eksperimente me trupin e tyre, bënë eksplorin edhe poezinë dhe gjuhën ashtu. Ndërsa, Trond Strømmer është shumë i shtruar, është shumë i ngadalt. Onë kush kërkon revolucion, tek aji nuk i gjenë. Është tek fundi bir një prifti edhe një mësuese. Nuk ishte si tipi i tij, nuk priti kur që ai do të ishte në barrikada për gjujtë kur gjëra të tilla. Është shumë i shtruar. Ai njeriu martuar një herë, mbeti martuar vitet e tjerë, nuk ka divorc, nuk ka dramë, nuk ka asgjë një ndetë që ndodh zakonisht si vetë. Po, sikur si edhe sikur ndodhte poetët që janë të shpirtë atrazuar. Ai ka shumë si thua tekste të shtruara. Mirpo dhe ata që prisnin eksperiment në formë, për shembull, ka shumë numër poetësh që bëjnë eksperimente edhe në formë. Po. Ti shikon tekstin që është i që luan me kosciencën ashtu. Ta ai nuk ka gjëra të tilla. Nuk përdot shenjat piksimit. Janë dy poezi ku i vetë dy pikë çuditëse dhe ato dhe sot gjithë kritikë letrare folin për ato dy pikë çuditëse. Mirë po, efekti i fuqisë vargjeve transtremës fillon kur mbyll librin. Kur largohesh nga ajo. Ndërsa këta libra revolucionarëve të tjerë, ashtu që po të lexosh trondisin kur i lexon. Po. Libri transtremë trodit kur ke mbaruar të lexuar. Kur fillon kur flen në shtëpi, edhe në shtëpi kur flen dhe një gjumë të krijon ato figura që ti e di se i ke gjetur më parë transtremët i kanë mbjellur në kokë. Ka për shembull, nëse më lejohet, nuk e di se kohë kemi, por nëse më lejohet, është një ai varg, do të përpiqem ta përkthej në shqip. Befas ndonjëherë në jetë e vdekja të troket dhe të merr masë. Pastaj vizita kalon. Dhe jeta vazhdon si normalisht. Prania e saj harrohet. Mirë po në heshtje, vdekja vazhdon të të prej kostumin. Ka ardhur në parë, ka marrë masën. Po jeta vazhdon, njerëzit harrojnë se çfarë po ndodh. Po, po. Vazhdon jeta si rendon, mirë po vdekja diku tjetër është duke të prerë kostumin. Kostum. Okej, okay, kjo është një formë, si thua, goxha e fortë. Edhe në fillim nuk do ndikim, mirë po do të hasësh veten më vonë kur ndodh një gjë e papritur ose kur dëgjon rrëfime të tjera. Kur dëgjon befas veten duke thënë, ka marr vdekja masën ose të prehet kostumi. Edhe nuk e kupton se të ka nga ardhja fjalë, duhet mendosh një kohë të kuptosh që është transtremë që të kanë djellur këtë formë të menduar në kohë. Më ka bërë përshtypje në një intervistë përgjigje aty për poezinë, teksa e pyeste gazetari se ç'është poezia, ai thoshte se poezia është një ëndër që unë shoh teksa jam dëgjuar. Më ka bërë shumë përshtypje të madhe. Ka dhënë përgjigje shumë të mira. Edhe ka dhënë ka arritur gjë shumë. Ai është për shembull në opinionin shqiptar, nuk e di, po ne që jemi në Suedi e dim këtë se përmendet shpesh, që është edhe transformuar si haiku. Po, forma tradicionale japoneze me 575 me roket. Po, ai është për shembull dhe në Japoni mësojnë si reformator të haikut. Sepse nëse duke ndjekur masën 575, ai arrin të plasoj metafora që më përpara nuk përdoreshin në haiku. Edhe as autorët japonez si thua kanë nguruar sepse shmenduar që me këtë masë kaq të shkurt, kaq lakonike të shkrimit siç është haiku japonez, nuk mund të futet metafora që kërkon papundevër. Mirpo Trondstrømmer është madhështor është siç është e dëshmon të kundërtën. Që edhe në masë kaq shkurtër mund të futesh një metaforë të ngjeshur, të ndjesh një poezi. Dhe sot është një kuriozitet për shikuesit tuaj, është haiku të Trondstrømmerit mësohen në lëndët e gjuhës letërsisë japoneze, si të ishin pjesë e letërsisë japoneze transformatori i haiku. Po poezia juaj shqiptare, poezia juaj kthen shpesh tek eksperiencat e humbjes, eksilit dhe shkëputjes. A mund të na lexoni një poezi tuaj, të cilën e kujtoj unë, sidomos për stilin edhe për këshillën me peshë? Ah, e keni fjalën për poezinë Këshillin e Bijes. Po. Patjetër. Poezia juaj është e fuqishme, është e shkëlqyeshme, po të njëjtën ku më kujton edhe poezinë e poetëve më shqiptar. Po. Poezinë Tri Këshilla të Bejtës, ta zemshkelet. Po, kjo është një krahasim shumë kërkues. A zemshkeli është në poetët e mi më të pëlqyer në gjuhën shqipe. Do të thoja, është ndryshe, nuk shkruan, shkruan a zemshkelçe, shkruan në mënyrën e vet. Edhe
dhe ajo tri këshilla vetes është absolutisht antologjike. Atëherë kjo këshilla vajzës. Po, po, qartë. Kur dikush të kërkon bukë, ndaj korën e fundit me të bija ime. Me mirë të jeni bashkë, pak të uritur, se të ngopësh vetë. Kur dikush të lyp një pik ujë në orë zori, shpijet të pusi o borit në nëmanë. Ka vite që është prera jë peme vjetër, por hija i bënë ndë flabë. Kur dikush të fyë njerëzë lëku mbi e ime, prish krejt urat të diqë të raninjet, mos i kur as grua, as nën, as bia, as kujt, po s'qes pari njeri. Shumë e fuqishme dhe mendoj që ka dhe stilin e letë, pa dhe porosin e me peshë. Shqiptar, kene përkëthyrë disa antologi poetike nga Suedisha në Shqip dhe Nasjeltas. Cilë shkrimtar shqiptar ishin prefacuës që të denjë që ju e menduat se do duhet të ishin një poezi të përkëthyrë në Suedisht. Një shkrimtar shqiptar i përkëthyrë në letësin suedez. Antologjit janë, do të theme njëherë, antologjit janë gjithë në subjektive. Po. Antologjit nuk ka, si të thuash, mund bësh një orientim shkencor, është një nga ato që mësohen nga kurrikulat që mësohen në fakultetet, dhe të marrësh nga ato të përkthesh kështu mirë, por një antologji e një njeriu kështu siç bëj unë për shkak të vet, ajo antologji domos që do të reflektojë shijen time. Po, po, po. Unë jam kam bërë 2, 3, 4 antologji, tre kështu të më gjëra, suedisht, shqip dhe shqip suedisht. Po. Por një syresh jam jashtëzakonisht i kënaqur me atë. Antologjin 3 tre albanske diktëra, tre poetë shqiptare, ku fokusohem të tre për e tyre që them se i flasin mësë shumë të veshët suedez. Dhe ata janë Ali Podrinja, Ismail Kadare, dhe Fredrik Reshtja, Shkodrani Reshtja. Që të tre janë shumë unik, por që të tre janë njëtën kohë universal. Në kuptimin që mund të përkthesh them në çfarë do juhet. Tingëllojnë bukurt. Po, dhe lexuesi çfarë do kohe, do të thojë edhe. Edhe në çfarë do kulturë. Them këtë me pak rezervë sepse te Kadares paku ke përmendën edhe avion, do lexues kohë rastier nuk do të kuptonin këtë fjalë, por mendoj që e thelbi, nëse mund ta shpjegonim këtë, nëse mund do ta quajmë avionin, do të shpjegonim që është një lloj qilimi fletëruz, atëherë do të kuptoni. Thelbi, thellësisht njerëzori poezisë tyre do të kapej nga lexuesi në kohë hapësirë. Në që janë nërë emrat absolutisht që i bën ndërë kulturë shqiptare të këtë. Në fushën e sociologjisë, feminizmin, do të doja ta trajtojmë bashkë, me që jeni një trajtos idejnë i kësaj qështë në kulturën, në publicistikën të shqiptare. Zotë Joseku, ne përpiqemi individualisht dhe kolektivisht si popull, po me gjithat në dalin defekte, në duken që largë dopsi tona, bie fjalla, në fjalorët shqiptarë mungojnë fjalë të rëndësishme, madje të domosdoshme për shpjegimin e vlerave. Si fjala feminizëm. Po, si fjala feminizëm, ke shumë të drejtë. Ju si e shpjegoni këtë defekt? Çfarë tregojnë për një shoqëri mungesa të qofshin ato edhe leksikografik? Na mungon edhe një tjetër fjalë, thoya, që shpjegon këtë. Na mungon fjala homeland. Ne kemi atdhe, ne kemi mëmdhe. Po s'kemi shtëpi dhe. Dhe mendoj se nuk është rastit. Ne kam thënë këtë edhe një herë tjetër, në një pozi. Kemi mëmdhe dhe unë nënave. Është një fjalë që e krijoi një poet shqiptar në vitin 1800. Dhe këto nëna atyre që sipas cilas shkruaj këtë fjalë, mirëshin 9 vjeç gra. Shiteshin, blieshin sikur kafsh. Vriteshin, jipeshin me një fishek në paj. E kemi edhe atë dheun e etërve, të atyre burrave që kaluronin me kalë që kishin flokën bistek, që kur të prej koka nga armikut mos u ndot të ftyrën, që i shisin, i blinin, i mirnin me një këtë fishekun paj në gratë tjera. Edhe me këto dy nuk bëdot një shpi, pra ndaj s'kemi edhe homeland, s'kemi shtëpi dhe. Dhe me ndoj që edhe defektet tona, si tu është leksikografike nësi mund të qëvimë t'i dhe, e reflektojnë kulturën tonë. Ne jemi kulturë shumë patriarkale për fatë keqë. Edhe kjo hierarki gjinore, imponim shumë i ashpër i roleve gjinore. Thuhet shpesh
që dëmton gratë, dhe është sakt, i dëmton gratë. Por do të thëjë i bënë edhe burrat handikapat. Unë, si kur edhe shumica tjerë janë rritur për djemve të panambajtur kur babalarët ndorën, pa ditur të thonë të dua. Është një fjallë që unë them shpesh vajzëve të mija, edhe e shosë që arbena e fjallë me mua, edhe mund, dhe së mundu mas të imaginoj se që arben me to. E jemi një brez, një kompitori rritur me munges dashurisë. Dashurisë, po, si është, po, prindore. Edhe kjo, ata në kanë dashur, në kanë dashur, po, nuk është në kulturën tonë. Po, po, nuk është duke. Celebrohet, po, pikërisht, celebrohet, pikërisht. Edhe kjo është, në bën neve burrave sakat, në bën neve burrave handikap. Njerëz me aftësit kufizura psiko-emocionale. Dhe kjo nuk mund tjetë mirë, nuk mund tjetë gjë e mirë. Do të shtoj edhe se është një nga arsyet pse ne sot nuk kemi Nobelistë shqiptarë. Sepse kur gjykohet për shembull ndërtimi i karakterit. Dhe kur shikon edhe te, do të thoj edhe te emrat në ndonjë letërsisë, do shikosh që burrat janë gjithmonë kryepersonazhe, që gratë janë personazhe ndihmëse. Edhe që gratë janë një me një regjistër të kufizuar, sjelljesh, ndjenjash, mendimesh, janë gratë mira, janë sjasme, janë skofjarë, janë delikate, si kur duhet jetë gruja gjithmonë sipas modelit patriarkal ndërtimit personazhe. Dhe nganjëherë mund të jenë edhe të liga, se kështu nganjëherë mund të jenë të liga dhe shtrigat, nganjëherë mund të jenë edhe shtriga. Por nuk dalin asnjëherë nga kallëpi. Edhe mendoj ata të 18-të që janë Akademinë Suedeze, duke gjykuar gjithmonë se si është një shkrim, se si është një libër, se sa del ai nga kallëpet e rëndomta të pritshmërive, se sa krijon diçka origjinale. Dhe sa i afruat njëriut me në të madhe, njëriut, e jo rolit social të gruës e zëtë burrit. Mendoj, duke ditur, si që thash më herët, se si punon Akademia Suedeze, mendoj që është një minus i madhë në letërsin tonë. Dhe ajna a bënd pamundshme afrimin me maje dhe letërsisë evropiane dhe përëndimorë, ashtu si do donim ne tishtë. Po, sa pengon, sa ngulfat patriarkatit shqiptar, zhvillimin e shoqërisë shqiptare, rrjedhimisht të letërsisë shqiptare? Mendoj që sakatos, kështu si kur ju thash. Mendoj që është një nga arsyet kryesore, nuk po theme vetëmja, por do të thoja decizive, vendimtare, pse ne sot nuk kemi Nobelistë shqiptare. Dhe kjo duhet jetë këmban alarmi. Mendoj po ashtu që është e sakatos edhe në aspekte tjera, sepse ti jesh grua shqiptare sot, edhe mua më vjen rënd të them këtë si burr shqiptar, po është një kurth, familja sot është varr i kreativitetit për gruan, sepse janë pritshmëritë e rrethit që ajo kur bëhet grua të adoptojë edhe të mishërojë e rolin social tradicional që jeni të nën, e cili rol është luajtur për gjysheve tona në alfabet që s'kan pas tjetër punë. Nuk them që s'kan pasur tjetër talenta, ato mundësi s'kan pasur të shprehin talentet e veta. Dhe sot edhe për vajzat e reja ato do të maten me masë, me kutin e gjysheve të veta. Dhe nga ato pritshmëritë janë tilla, ato shkaktojnë skandale social, sikur ta lënë fëmijën e vet burrë dhe tulën për të shkruar. Dhe kjo e bën martesën shqiptare me bashkëtesën shqiptare, e bën ky lloj patriarkati, e bën varrë kreativitetit për gratë. Kjo është shumë tragjike për ne. Sepse kjo do të thotë që ne tash ekzistenca është një lloj kompeticioni, është një lloj gare me të tjerët përreth. Dhe ne shqiptarët e kemi një disavantazh historik me po të krahasosh edhe në rrafshin kulturor me njerëzit në popujt përreth. Dhe kjo është sikur të luftosh me një dorë në xhep. Edhe me dorën e mirë në xhep, sepse ju e dini, shkrimtari i parë, autori i parë një orë një libër në botë është një grua. Është Anne Hedwana, vitet 2200, Mesopotami është autorja parë e një libër, është një grua. Po, në sanskritishtën e vjetër, është autorja parë e poezisë që dihet, një poezi është një grua sanskrite. Në poezinë europiane, poezitë më të vjetër që kemi trutë, është një grua, nga Safo. Po, e jemi të më thonë një popull i cili, si të është gjysmën e banorëve, gjysmën e qytetarëve, gjysmën e shtetet dhe gjysmën bashkombë dhe sëta nuk kanë hapsirë për të filluar, për të shprehur kreativitetin e vetë, është i gjikuar të bëtë sklavi tjerëve për rrëtë. Mendoj që kjo është shumë rëzikshme. Kam edhe një arsye private,
sepse unë, si që di kjerim, jam baba i tre vajzave. Unë do doja që të jetë kemë mundësi, jo më shumë, sigur që do njëri tjetë, edhe ato të kemë njëtë mundësi. Edhe kam, këtë mënyrë jem qiki lungë të me gjithë dhe që janë suedise, kanë natë mundësi pak me tepër. Po, po. Por është për keqarë dhe që nuk e kemi një mundësi të tjilë. Po. Dhe se na bëndëm, absolutisht. Me që jemi në kontekstin letësisë, cilët autore botërore kanë ndryshuar perceptimin e njerëzit, kanë ndihmuar njerëzimin për ta kuptuar dhe pranuar këtë botë si të barabartë mes burrave dhe grave. Si që ndryshon raportet grua bën preferencat e letësisë shqiptare. Mendoj ju e dini që unë jam është pro feminist dhe prandaj do ta shikoja në për ato thjerrza këtë punë. Unë e di që për herë të parë gruaja u bë personazh që sa gjejun të ironim në rada. E, nëse nuk i gjem, nëse klasin për shejtor të kishës, ishë në radhë, të jërë një më radhë, ishë të kanë të mësë. Aty kemi rinën e kemi zonjën madhe, që janë gëgjë interesant, sepse aty e zonja madhë është, të jërë një më radhë është figurë tradicional, është e regullave të rendit patriarkalit, cili i ka mishruar ato dhe është, do të thëje me një fjalë burnesh, është grua e burzuar. Dërsa rina, edhe ajo është, po ashtu, është se tu është zonja madhe, është fisnike, është në derë madhe. Nëse kemi rinën, e cilë është një fshatare e thjeshtë, por e cilë është një figurë shumë e guximshme dhe radas, edhe mund vjeke që nuk është studiuar shumë si duhet në letërsinë shqipe figurë rinës, sëpse është guximshme, ka lesh në hunë që themi ne, ja këtë në fjallën Milosaut, që është birë fisniku, nuk është që i lutët ati tutu me mërë zë do me në badhën. Ma di e kërstën, nëse shkën lufti, unë ty do të la. është një gëzë gudzim shme ashtu. Dhe ironim Derrida e bënë, si të thush, i konfronton dy fryma grash, kur njërë është patriarkal ashtu, dhe aja shkrimi Derrida, së shumë qartë në anën e rinës. Dhe i personaj që ishtë me gjallë, që ka ma shumë gjyrë, që nuk ka ma shumë gjak, është rina. Dhe kjo nuk është e rastit, sepse Derrida shkruan të nfryme në revolucionet italiane, në revolucionet të iluminizmit dhe të përmbysit të mëdha që bëshin në Europë, ku njerëzit vegjelia, njerëzit e thjesht, kishin marë, si të tuash, u prinë në revolucionve, kemi Garibaldi, në Italia, kundër fisnikve që ishin bërë mbrojtës të rendit të ancien regjim, të rendit vjetër, dhe jurim dhe rata ishte si të tuash e frimzuar nga kjo. Ju do më lejonit një koment para se t'jap pyetjen. Në letërsinë që ju shkruani shqiptar, shoh se gruaja nganjëherë është metaforë, nganjëherë është mungesë, nganjëherë është edhe ikje. S'me ka rënë të lexoj poet tjetër shqiptar, më të përkupuar me temën e feminizmit, me temën e gruas, me feminizmin, siç jeni shprehur ju, siç mirën e ju në kuptimin më të mirë të fjalës. Ndryshimi i perspektivës tek njeriu është i vështirë, por ju keni arritur ta shihni veten tuaj me syrin e gruas, të flisni me gojën e saj. Nuk besoj thjesht se vajzat tua nesër do ta ndjejnë veten të turpruar për ato që keni të shkruar sot. Të falenderit, kjo është i gjeja më e mirë që kam dhe gjurë kaq ko. Atër me vjen mirë edhe mund në që ose komenti është i qëllua. Mjaftë keni Kam mendoj shpesh. Do të thoja kështë mendoj shpesh për atë se si do të mendojnë vajzat e pinja ato ditë ku nuk jam unë. Edhe uroj shumë që ato do të lexojnë Shqipë. Edhe uroj shumë që kur të lexojnë ato që them unë, mbasi nuk do të pajtohen me të gjitha. Por s'paku shpresoj, me të madhe shpresoj që kur më lexojnë, do të pikasin që jati tyre është munduar t'i kuptoj si njerëz. Do të rekomenduar për to si vajza. Thua se vajzat ishte antonimi njerit. Këtë dëshiroj që tjetë trashëgimi njerit për to. Dhe unë të them, jo sa për ta bërë qefin, po i në të rallë njerëzit që flasim me fakte, me dokumentë, duke aprovuar, duke pohuar të drejten nevojen për një qasje të rinda e feminizmit, suku që jeni ju me shkrimit tua, ja. Bile, duhet të thëmë se ju keni shkruar dikun se mjaftë kemi folë për emancipimin e grave, është kuha për emancipimin e burave. Absolutisht, edhe ndëmendoj këtë. Në cili kuptim duhet të emancipohemi. Nga ne flasim gjithin që në duhet emancipimi i grave, thua se problemet ishin gratë, thua se defekti që nga të gratë, për ndërsa problemi madhë, është ata që i kanë marrë e kanë dhënë gratë në fyshek në pajtë. Është ata që brez mas brezi për mira vetë e kanë vrarë gruën kërë kjo u ka këthyrë fjallën. Duhet temë, kjo do t'ishte temë e një romani science fiction, gogja distopik, apo jo? Për një tarë me të të meshme, ku një grupë qytetarësh ka hierarki, ashtë plot me këtë grupin tjerë.
sikur helotët e Spartës lash që ushtronin për të ulur për të mbajtur numrin e skllevërve të ulët, një herë thuaj në vit bëri korrje ku i vrisnin skllevërit. Ky lloj pushteti ka qenë pushteti i bukur me gratë. Shqiptar, si i përfytyroni autoritetet e dy grave shqiptare, Maria Shllaku te Misin e Kokalarit? Qa shembul të mirë keni marrë, sepse njërë është nga djetha, njërë është nga marrë. Pikërishtë. Maria Shllaku është këdranja e dritë plotë, që më kujtohet edhe sot, më rëqetëm ku kujtohet fjallë që i bajtin fjallin në vetë, pak për se ta kapënit, e cila erdin në Kosovë gjatë kosë okupimit italian, por refuzoj të rriqe, mbetë në Kosovë, edhe ishte me në dëshëm, gjerësa u zudhë, pushkatua, në shumë barbare, po nga dhe është herin e Kosovës, është në pulla postare të Kosovës, ka rrugë në Kosovë, ka shkolla në Kosovë, ka në emrin e saj. Edhe kemi Musinë e Kokalarin, e kundër të se, është nga jugu, është Tosk, është gruaja e cila e para jo një parti politike, para hundës e komunistëve, edhe partinë social-demokratikë që Shqipërisë. Dhe u mendoj që për një djalë, ose për një vajzë shqiptarë, nuk ka shembull më të mirë të cilët mund të ngjajë, se të ngjajnë Musinë e Kokalarit, ose Maria Shllaku. E po, nga ky moment, nga ky emision jon, shprehim një përulësi edhe një homazh për gjithë këto gra shqiptare që kanë bërë shumë. Shqiptarë, të flasim për pesimizmin, jo si problem filozofik a sociologjik, po si një problem real i shoqërisë sonë. A jemi apo nuk jemi optimist? Çka mendoni? Për perspektivës suaj, duke mos pas parasysh këtu barometrat, këtu matjet që mbajnë. Shumë herë kam lexuar që ne shqiptarë dalim bukur optimist pavarësisht problemeve që kemi që kemi trashëguar. Këtë rregon si jemi goxha budallënj. Ashtu goxha qora do thoya, ne do luftojmë punën. Po. Do të na duhet çik pesimizëm. Unë jam nga ata ushtarë të pesimizmit. Mendoj që na bën të bakmit. Jo pse jam negativ. Por se në fakt kemi hulumtime shkencore që dëshmojnë se njerëzit pesimistë njerëzit e depresionuar, bën gjykime shumë të sakta se ata që janë optimistë dhe ata që janë manik. Njëherë më duket sikur ne jemi, do të thoja pak bipolar, si kombër, në atë maninë tonë, më thonë që jemi të parët e Zotin e krijuar neve, para se të krijonte mi e krijon vetë, ne jemi populli më i madh, më i ditur, më i përvash. Nga leka i madh gjertë Napoleoni ishin shqiptarë. Edhe kjo lloj manie që kemi nga njëherë që shfaqim, kjo lloj shkume që nxjerrim, nuk na bën të shohim veten tonë në pasqyrë dhe të ndrejqim ato pjesë të qenjes tonë që do duhet të ndrejqim për hir të vetvetes, për të krijuar shoqëri me denj për vetveten. Nuk e duam vetëm atë dashuri që thot Konica që njeriu duhet ta dojë vetveten. Konica rekomandon një lloj dashurie që kërkon ndryshim për të mirë. Atë lloj dashurie ne nuk arrim dot ta ndiejmë, sepse kur dikush është perfekt, çfarë ka nevojë të ndrojë? Prandaj un për vete duhet të thej një hesht këtu sot në bisedë me ju, për arsyeuzve tuaj për pesimizmin. Do të na bënte mirë një dozë pesimizmi. Do ta bënte mirë një dozë depresioni i të vërtet, jo të shtirur, jo si pozë intelektuale, po më të vërtet të kuptojmë fundin e pusit ku ndodhen. Edhe krahasuar me komshit tan, palëm me tjerët. Sepse them që kjo do të na bënte më serioz. Do të bënte që të merrnim veten më seriozisht dhe rrethana tona më seriozisht. Edhe fëmijëve tan nuk do të lënim trashëgimi. Të qenit manik. Po do të lënim trashëgimi të qenit serioz në zgjidhje problemet vetë. Pse, shqiptar, funksionoj mirë në grup me të tjerët, e së funksionoj më falë në grup me dhe vetë? E di nga ke morë këtë ije, se kam shkruar për këtë, te kam shkruar për këtë në shtypë shqiptarë. Êshtë të vërtet, unë kam punësuar, se kam detyrë tjilë si drejtuzë dhe do të rekrytoj punëtorë. Kur punësoj shqiptarë që punojnë në grup me tjerë, funksionojnë për mrekullit. Të zbarën të tyrën. Mirë po, kur bëhen situa shumicë normative brenda një grupi, bëhen punë të lesh. Dhe them se kjo ka të bëjë me kulturë, kemi një defekt kulturor ne. Dhe kjo është mënyra etika jonë. Është një sociolog që përshkron llojet ndryshme të etikës dhe një nga ato etika për shembull që shkon është etika detyrës.
që i kanë shumë vende europiane, sidomos ato protestante, ku detyra është më e rëndësishme të kryhet. Edhe njeriu që i them thuash normat e etikës, në çdo kulturë do ndihet i turpëruar. Këta që ndjekin normat e etikës së detyrës, këta ndihen turpëruar nëse se kanë kryer detyrën. Dhe thot, a kemi etikën tjetër, etikën e turpit. Etikën është kolektive. Atje njeriu ndihet i turpëruar nëse e zën me presh në dorë, se për ndryshe nuk është problem. Dhe betejë që bëhet në grupet e tilla nuk është cili e kryen detyrën më mirë. Sepse ne të gjithë, edhe unë nëse nuk e kryen 90%, okay, por ndihmoj që ti të arrish 100%, sepse puna është që të kryejmë detyrën bashkë. Gjithë betejë bëhet aty se kujt duhet t'ia lëmë këmbët e arrushës në dorë, kujt duhet t'ia lëmë fajin në dorë. Edhe nuk isha unë, po ishe ti e prishe dhe në grupe me shqiptarë, vrej goxha shpesh, e devion, si thuash, kursi, edhe nga jo, se, okay, kemi bëm këto gabime, si të mësojmë nga këto, sepse ka shumë që thonë që gabime dhe mendoj që është e vërtet, e gabimet në të vërtet është vetëm shpreje në fjalor, se fjale gabim mund të quhet me një fjalë tjetër edhe mësim, apo jo? Cilat mësime kemi marrë deri tash, si të vazhdojmë tash duke nisur nga këto mësime, që ishin një qendrim shumë konstruktiv. Por te në kurs ku këto si thua, ku këto etika e fytyrës që quhet, dominon, që devion më një herë që kush po humbet fytyrën. Faji i kujt ishte? Ishte faji i tij gabove dhe harrohet fora ajo për cilën duhet diskutojë. Dhe mendoj që kjo është si thua gabimi ynë ose defekti ynë, një nga ato, është kjo mënyra e konceptimit të se si lloj etike kemi. Ne kemi shumë etikën e fytyrës. Edhe më rëndësisht ruash fytyrën se të kryesh detyrën. Edhe kjo është problem. Tingëllon interesante. Në një status Facebookut të kohëve të fundit, paralajmëroni një pranverë të ligë abuzive e quni. Keni parasysh mos funksionimin e shoqërisë, thjesht defektet tona, po sidomos sulmet që bëhen ko pas kohë mbi krijues, mbi poet. Pse ju kujton depresionin, ky mos funksionim, pse nuk arrim të lirohemi prej të këqijave të tashme apo të trashëguara? Kohën tonë shkoi kohë gjatë. Mbasi jemi shumë të inkriminuar, mbasi të gjithë kemi përlyer duart me gjaka me turp. Mbasi shumë e keni ngrënë kafshatën e turpit, nuk e di pse. Po është sikur në fjalë të fishtes. Ai thotë një vend ka një poezi ku shkruan se si kur kanë marrë Shqipërinë, nuk u duaj një mas për dhe u dha dreqi, lëkurën e dreqit. Dhe u matë Shqipëria, u matë me lëkurë dreqit. Dhe prej se mati dreqi me lëkurë Shqipërinë, nuk i bajnë punë të mirë këtë vendi. Nuk e di se që është në pyetje, por kjo është problemi. Një kemë kohë në fundë të keni parë, sulme mbi Agron Tufën, mbi Visar Zhitin. Po, dhe këto janë, si të thuash, nga njerëz, dhe përsëri, nuk është e çuditshme pse njerëz të regjimet me hershme bëjnë akuzativ. Ato gjithmonë kudo në Europë në linjë s'kanë bërë. Çudia është që tjerët sillen ndaj kësaj sikur të ishte gjë normale. Çudia është që tjerët nuk kemi reagime të mëfshta për njerëzve që i duan ata, po institucionet e vendit duhet të reagojnë. Duhet të reagojnë politika në përgjithësi. Është e them nga perspektiva ime si suedez, unë kam jetuar, isha 17 vjeç po erdha, tash jam 48. Unë thua që jam disi them, suedez mori një shqiptar. Po, po. Por nga kjo perspektiva ime kur shikoj si europian. Si shqiptar unë dua që Shqipëria të bëhet pjesë e Evropës sa më shpejt, apo sa të bëhet pjesë e Evropës. Por ku pyet, kjo ana ime suedeze dhe europiane thot stop. Shoqëritë e tilla nuk janë, unë nuk dua të rroj në union me njerëz të tillë. Ku institucionet e vendit janë aq defektuoze sa nuk shikojnë problem fare me këtë që poet, që njerëz letrës sulmohen, ka njerëz diktaturës komuniste. Nuk ke një vend të tillë në Europë sot ku një gjë e tillë ndodh. Madje me preshtim të Rusisë do të thoja, nga Ukraina këtej, nuk ke një vend në Europë ku flitet për shembull për luftën e dytë, luftë heroishme midis partizanësh, shtrimave dhe gjermanësh. Kudo në Europën e lindjes, kuptohet që një ideologji e dhunshme u zëvendësua me një tjetër ideologji e dhunshme. Kemi një historiografi të bazuar me shkencë, që tregon se si këto dy në katedrat e historisë, për shembull në Poloni, në Çeki, në Ukrainë dhe në Serbi madje, në Bullgari, në Romani, në Hungari,
flitet si për komunizmin dhe për fashizmin, flitet si për binjak të ligj të shekullit 20. Se si një binjak i ligj vrau binjakun tjetër të ligj dhe mori për sipër. Se çfarë dhunë, çfarë shkatrimi është olli kjo. Gjithë këtë diskurs shkencor që është i bazuar mbi realitetin mungon komplet. Dhe te ne ende i bëjmë ato betejat e vjetra të partizanëve gjermanëve, ku partizanët janë trimë dhe gjermanët janë të ligj. Dhe njëri është i bardhë dhe njëri është tjetri është i zi, njëri është i mirë, tjetri është i ligj. Kjo është një do të thënë një primitivizëm i diskursit që mbahet në këmbë nga forcat të cilat kanë për të humbur nëse bëhet një studim shkencor i asaj periudhe. Dhe kjo është ajo të mërshmja me fështesinë e institucioneve që heshtin sikur të ishte gjë komplet normale, nuk e kuptojnë që për mua si shikues nga jashtë, nga Stokholmi suedez. Kjo tregon që ai vend është i kapur ende. Edhe se si thua, ende është Partia e Punës dhe në Kosovë është ende UDB-ja. Ajo që bëjnë rendin, por e bëjnë rendin hije. Ja, qartë. S'kemi askund përmendore kushtuar lirisë si ideal. Ndërkohë që kemi sa shumë përmendore kushtuar grupeve apo individeve që përdit thirrën liri. Cilat përmendore bëhet kuptime ideale kemi ngritur gabimisht? Po se kemi ngritur në një përmendore gabim, un kam shumë stil, më pëlqejnë këto përmendore të burrave muskuloz me armë. Mendoj se un nuk mendoj për shembull se një hero si kur Zahir Bayezid e shikon të veten si Terminator, si Arnold Schwarzenegger me një Kalashnikov të më të madh se ç'ishte në realitet. Nuk besoj që kjo ishte imazhi i tij. Por kjo është, si thuash, është më tepër një ankesë stilistike. Duke ky stil, se thua stil i diktaturave, ky stil i fashist dhe bolshevik i monumenteve, që ende mbizotron frymën tonë. Dhe më ngjall krupën në këtë mënyrë instinktive, por nuk mund të them se është normale që një popull i munduar do të mundohet që ata që mbajtin gjallë frymën e lirisë do të mundohet të bëjnë monumente. Mirësisht i kemi trashëguar këtë frymën fashiste bolshevike ndërtimi monumenteve, edhe kur shprehim dashurinë e shprehim këtë mënyrë. Edhe kjo, por do theja krimi i një madh është i për ato që nuk i kemi ndërtuar. Ne nuk kemi monument për gjuhësh. Do të vim. Nuk kemi monument për shembull për gratë, nuk kemi monument për poetët. Po. Gjakova, qyteti im, ndonjësi nga qyteti im, është qyteti 300 autorëve të botuar. Nuk ka një monument për libër, nuk ka një monument për shkrimin shqip. Dhe kjo është e njëjtë kudo në Trojën shqiptare. Dhe mendoj që un kam bërë një listë 10 monumentesh, supozoj nga ajo nisni, që na mungojnë. Po, më intereson edhe një rreth përmendoreve, monumenteve tona. Çka mendoni, do të duhej si shqiptar Kosovë të kemi një përmendore, një monument gjenocidi, duke pas parasysh edhe luftën e fundit që bën serbët Kosovë? Po, do duhet ta kishim. Do duhet ta kishim institutin për urëntimin e krimeve të luftës. Dhe më tragjike është se e kishim, por nuk prodhon gjë dhe umbi. Përsëri, një pjesë të fajit për këtë, do e mos që e kanë regjimet, unë prapë do t'i quaj, neokoloniale, të Kombeve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian që instaluan në Kosovë, që trashëguan këtë mendësin tipike që kishte pushtetet koloniale në vendet e mëhershme të kolonializuara, që shërbyesit e mëhershëm regjimit janë shërbëtorë nga natyra, këta në duhen neve, ata problematji që në zirën problem, ata janë të rrezikshëm dhe për ne, dhe të cilët në këtë popullsi kur bën për shembull në Kosovë bën krimet më të tmerrshme në Evropë. Për metër katror kishte më shumë policë pushtues në Kosovë se që kishte në Bashkimin Sovjetik. Ishte vend i dërmuar nga dhuna. Dhunë shumë fisht, dhunë, s'po flas vetëm dhunën ushtarake, dhunën kulturore, dhunën simbolike, dhunën latente, dhunën seksuale, kishte shumë palë të dhunës atje, 9 rrath të therrë dantës ekzistonin të mishruar në dhunë, lloje ndryshme dhunës. Nga gjithë familja dhunës ishte prezente aty komkryqisht në Kosovë. Edhe tash këto regjime që nuk më zgdashur të mirë me këto, erdhën me këtë diskursin e pajtimit postmodernist që harronin të kaluarën, puthin e përqafonin dhe tash që nisim nga para. Edhe harronin që nuk qenie njerëzore nuk funksionon në këtë mënyrë. Qenia njerëzore duhet drejtësi para se të falë. Un do të falja, natyrisht, do të them se dhe shqiptarët janë gati të falin atë që kërkon falje. Por ai që u thot ta kam bërë, ta bëj prapë. Nuk falet. Nuk falet. Si e fal? Jo. Dhe është një ligësi, do të thëja. Një ligësi e ultë
e këtyre administratorëve, këtyre guvernatorëve neokolonial që erdhën në Kosovë, që bëhen sikur nuk e shihnin këtë dhe ende sot luajnë sikur nuk e shohin këtë. Edhe sot flasin që palët duhet të bashkohen njëri tjetrës, sikur ne të kishin qenë dy fuqi që luftuan kushte të njëjta dhe jemi palë të barabarta, secila me përgjegjësi të barabartë. Ndërsa gjithë merri u zhvilluan në Kosovë. Dhe pala serbë, nuk thot pala kosovare që ne do marrim Serbinë, pala serbë dhe sot që ne do marrim Kosovën. Edhe ky qendrim neokolonial është shumë i rrezikshëm për ne. Qartë. Shqiptarët, të gjithë thirrhemi në Bashkimin Kombëtar. Ndërkohë që shumë pak ose as pak zita gvend si ide, si veprim, as si përmendor do të thoja. Çfarë mendoni ju për këtë çështje? Për fat keq. Nuk e di si të them, ndoshta mendojmë që jemi më të mëdhej se që jemi. Do të harrojmë shpeshherë se aq sa jemi gjithë po të mbledhësh, a jemi. Kto 6 milion balkon. Po. Rastin më të mirë. Ne nuk bëjmë as dy lagje në New York. Jo. Jemi kështu si jemi ndarimi të hapërdar fetarisht, dialektarisht, në lloje ndryshme. Dhe kjo dhe ky fragmentarizim i shoqërisë, mbasi na bën të mendojmë që jemi më shumë se që jemi. Dhe të mendojmë që bashkimin është më i vështirë se që duket. Ndoshta është kjo një pyetje. Ndoshta është një pyetje fakti se siç thash dy shoqërit tona sundohen nga njerëz që gjithë një jetë tërë kanë luftuar kundër një gjë të tillë. Ndoshta kanë dhe kanë ende shumë pushtet. Më shumë do të thojë në Shqipëri se në Kosovë. Ndoshta ka të bëjë me faktin që njerëzit të thjeshtë, të cilët në anketime kur ushtrohet pyetja si përëndimi do të ishte neutral, a do donit bashkim, përgjigjen 80% që duan bashkim. Por ndoshta bëhet fjalë për njerëz thjesht që kanë frikë se përëndimi nuk do të jetë neutral. Dhe un kam frikë që nuk do të jetë neutral. Sepse ekziston një se të thosh propagandë vjetër dhe ende e fortë kundër shqiptarëve si vend musliman, vend barbar, vend ashtu njerëz të shtegër, ku diu. Dhe ka fuqi që edhe sot lobojnë në të mirë për shqiptarët. Prandaj, ndoshta gjitha këto bashk bëjnë që ne sot mos kemi një politikë të integrimit. Dhe këtu fillon absurdi. Edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, kemi Ministri për Integrimin Evropian. Po jo. Pra, kjo do të thotë që edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, kemi ministri të cilat, pa themi troqë, punojnë për integrim me portugez e jo dhe me islandez. Brenda shqiptarëve. Por jo me shqiptarë. E çuditshme. Dhe kjo është një gjë shumë e çuditshme. Mendoj se duhet të them edhe një gjë me që po flasim për bashkimin shqiptar. Unë kam dëgjuar edhe miq shqiptarëve, të cilët ngurrojnë rreth kësaj pune. Dhe mendoj se nganjëherë ngurrimet e tyre kanë arsye legjitime. Për shembull, kjo mos do bëjë ky bashkim i madh. Mos do të thotë, ose shqiptarët nuk kanë traditë demokratike. Një Shqipëri e bashkuar, e cila do të mirë për shembull nga islamist, do të bëjë rrezik për vendet përreth. Janë këto fjalë që më kanë thënë njerëz të cilët mirë me Kosovën. Dhe po ta mendosh në mënyrë të tillë, sërish kur mendoj si europian, një vend ku një shtet shumë i fortë do të bëjë, i cili do shtypte gratë, i cili do të shtypte pakicat të ndryshme, i cili do shtypte njerëzit që janë gay, i cili do të shtypte fëmijët, sepse do të ishin, do të trajtoheshin si të rritur që kanë një detyrë për të mbushur. Vende që shtypin gratë, që shtypin njerëzit gay, shtypin dhe fëmijët e vet. Një vend i tillë nuk do të ishte i denjë për të jetuar. Edhe do të na detyronte neve që duam lirinë, që duam demokracinë, të parë të rrokim armët kundër tij. Por un kur flas me ta u them se unë kam më shumë besim sa që të shqiptarët. Për tos, anëve tona problematike, dhe ne ju numruam, gjatë kësaj bisede me ju dhe me teleshikues të uj, kemi edhe me disa anë fantastike të mira. Kemi edhe këtë egalitarizmin tonë, këtë barazin tonë me disë njerëzve që i kemi edhe në dokumentet kanonore, ku se cili i thuhet, mirish më ngongruaj atë, për se cili gjuhet burë, gjithë është një farë barazije fantastike që është kodifikuar në shqiptarët. Po, e kemi për shembull ditën kolektive të kujdesjes për njëra tjetrin që mund të përkthehet në solidaritet shtetënor social, që mund të përkthehet
në solidaritet nivel shteti, që mund të përkthehet në, për shembull, në taksa progresive, në kujdes për gratë, kujdes për fleshë, kujdes për si shoqëri, nëse vendosim që ato vlerat tona tradicionale që kemi që ne kanë qenë të mira, që ne kanë ndihmuar të mbijetojnë shekuj, ti përkthejmë, ti modernizojmë dhe mbi to të ndërtojmë një shoqëri, ajo shoqëri do dilte shumë e mirë. Dhe unë u them këtyre miqve tanë që na duan të mirën, se mundet, u them vetëm si hipotezë, ndoshta është e kundërta. Ndoshta është ndarja jonë e vogël që na bën edhe mendin e vogël dhe shpirtin e ngushtë. Ndoshta neve na duhet bashkimi për të shpëtuar nga frika ekzistenciale, për ndërtuar një treg të madh edhe idesh, dhe për të na çliruar nga barrët e të kaluarës. Për të ndryshuar njëri nga kaluar, një gjë e kam mësuar në 14 vitet e mia si terapist. Për të ndryshuar historinë, për të mos qenë marionetë të kaluarës, për të prerë ato pejtë e të kaluarës që e mbajnë nga hijet, duhet të ketë një besim në të ardhmen. Dhe shqiptarët kështu si janë të vegjël, nuk besojnë, nuk guxojnë të besojnë të ardhmen. Nëse shqiptarët bashkohen do të kenë besim të ardhmen. Dhe atëherë, njëri ku ka besim të ardhmen, mund t'i prej pejtë e një të kaluarit ligë. Ky argument, pigo gjë shumë ujtë ta, sepse dhe atajnë miqë shqiptarëve dhe duan të mirë. Po sigurisht, sigurisht, dhe mirë që e shpjegon. Do flasim për mërgimin, si një rëfim tjetër i fatit të shqiptarëve. Sa të preokupon? Me që mërgimi me identitet të vetat shumë fishta, me dhembet e bekimit që ka si fat dhe si përmbajtë në krim të rinë tuaj, edhe në krim të rinë poetikë. Është gogja preokupim. Dhe është preokupim dual. Po. Ato që është ka një ambiguitet, siç ka vetë mërgimi një ambiguitet tillë. Sepse ka këtë anën e traumatike, e ka anën e shkëputjes nga rrethi, nga miqtë ashtu. Aq më tepër kur bëhet në rrethana të traumës, kur bëhet në rrethana të detyruara, ku je detyruar. Me tis të bardh në lëtësjelësi, me libra të djegur, me disje, me varrim disje. Dhe kjo normalisht është pjesa vështirë. Por në anën tjetër, do të thoja, ka dhe anën tjetër, e cila mungon në trajtimin tonë, diskursin tonë zyrtarë në letërsijë, në politikë. Flisit, për shembull, ka shprehje të tilla të mëshme, me dhe që gjaku i prishur, e gjëra të tilla. Por në anën tjetër, këdhe anën tjetër, që shikoj mërgimi edhe është pasurues. Dhe kështu ka qenë gjithmonë historinë njërzimit. Filosofët më të mëdhejt antikës, në kënë ata që janë rritur në Athinë. Filosofët më të mëdhejt antikës janë ata që janë rritur në kolonitë greke jashtë. Dhe cilët kanë hasur mendime, ide, zotra. Filosofi tjera nga to në zirat jam suar. Dhe kjo i ka bërë të reflektojnë dhe të shkruajnë për to. Dhe duhet besoj që kjo është mërgimi edhe për ne. Është do të thuash, ka anën e vetë traumatike, si që ka gjithmonë rrita njërët, si që ka gjithmonë. Ka psikolog, për shumë, unë që mirë me punë sociale, di që ka shumë psikolog, të cilët thonë se menaxhimi ndarjeve të ndryshme nga nëna, spari nga tjetë, është menaxhim traumash, dhe ajo është rruga pjekurisë, menaxhimi tyre në bënë me pjekur. Dhe kjo menaxhimi ndarjes nga përpos nga gjiri nënës nga gjiri atë dhe, është një lloj traume që do të propinohet, dhe ka një paralel aty. Por, them se edhe na pasurat, sepse hasim ide, hasim mendime, hasim shkolla tjera të qenit, edhe modus vivendi tjera nga to që kemi vetë. Edhe kjo, na pasuron. Sigurisht. Shqiptar, dëshore ta përfundoj me një mendim që kam shprehur për ju në një takim, me një manifestim shqiptarëve kohë më parë. Duhet të them se me shqiptar Hosekun, të dashur shikues, e me shqiptarët tjerë në Suedi, në komunitetet shqiptare kudo në Evropë. Me këta njerëz ne marrim krah për të fluturuar, na japin arsye për të qëndruar dhe na tregtojnë rrënet për të kthyer në dhëmt tonë. Zoti shqiptar Hosekut, faleminderit, ishte kënaqësi për mua dhe për shikuesit e televizionit Alpse që ju patëm në studio. Kënaqësi është e fëtë ime, faleminderit për një intervistë shkëlqyer. Përshëndes të gjithë televizionistët e Alpse. Përshëndes drejtuesit të televizionit Alpse dhe ju uroj sukses në të tashëm që një marë përsipër një emision shumë fisnik do të thoja. Faleminderit. Komuniteti ynë do të jetë gjithmonë mirë njerëz. Faleminderit sipas. Faleminderit sinqerisht. Faleminderit. Shikues të nderuar, ju faleminderit edhe ju për vëmendje. Miru pafshim javën e ardhshme në të njëjtën kohë.